që ka stopin që e pranon Big Festivalin, dhe prandaj këtu duhet ndodhte. Unë mendoj që ka qenë një sukses, ishte e duam një bashkë shumë të mirë të vitit të kaluar, po them që me edicionin e dytë kemi ngritur shumë nivelin, për arsye se vetë grupet kanë qenë të shkëlqyera. Nuk mund të mungonte në këtë festival mbrëmja e serenatave korçare. Rreth 50 artist kanë performuar në pazarin e vjetër të Korçës. Serenatën e kemi në gjak, trashëgimin nga gjyshri dhe prindrit tan, shprehen dy nga serenatistët e një prej grupeve pjesëmarrëse në këtë koncert. Serenata si trashëgim. Në të gjitha familjet ishte si edukat që të blini fëmive nga i mandolin ose në i kitarë kur ishin të vegjit, për të ashtuar më shumë atë dashurin për të kënduar. Serenata ti ka kënduar që në 14 vjetë. Të këndosh një serenatës që ditë shka madrështore, që të shton jetën, të shton ybi, të shton zdo gje. Korçarët e kanë traditë edhe nuk u baron kjo traditë, ka që buku që kanë korçarët. Do këndojmë kek dhe qytetit tim në një pjesë të kek vetë mija, naturisht serenatët mija. Sot jam pjesë e skenës e qytetit Korçës dhe për mua është kënaqësi shumë e madhe, sepse është vlerë e madhe e qytetit Korçës, që unë me shumë qef do i përcjell edhe tek brezat e tjerë patjetër. Muzikologu korçar Pandi Bello e ka vlerësuar Mik Festival për larmishmërinë e muzikës që ka sjellë në këto 5 net dhe për atmosferën që krijoi, duke kthyer Korçën në epiqendrën e artit dhe kulturës në vend. Ka shumë pikërisht kjo është pasuria e madhe dhe prandaj mund quhet ngjarje e madhe muzikore, sepse ka shumë stile, ka shumë gjeni, ka shumë formacione, ka shumë autor klasik edhe më të bashkëkohor, pra më të kohës, të cilët përfshihen në programet përkatëse, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Publiku ardhshës korçar ka dhënë vlerësimet maksimale për këtë event, që për 5 net me radhë në Teatrin e Korçës dhe pazarin e vjetër, i mrekulloi me magjinë e muzikës, valseve, kërcimeve dhe në përfundim me serenatat korçare. Më pëlqen më tepër ai grupi spanjoll me flamenco. Nata e dytë. Nata e dytë. Më kanë pëlqyer të gjithë janë virtuozë. Shumë bukur luajnë, po me në veçanti nata vieneze për mbrëmë. Mrekullueshme për gjithë qytetin e Korçës, por edhe për të ardhurit. Kjo është një mrekulli e cila besoj se në Korçë është tradicionale dhe mendoj se e meriton Korça jo vetëm sot, edhe në të ardhmen. Kënaqesh se dëgjosh muzikën. Të mohoj me këngën tonë korçare? Jo, në asë mënyrë. Mik Festivali solli për 5 net me radhë Korçës 10 koncerte, më shumë se 100 artist nga më virtuozët e skenave kombëtare dhe atyre ndërkombëtare.